Përshëndetje dhe mirë se vini në kanalin tim Kuzhina e Arbnores. Sot do ju sjell një gatim shumë special që mund ta shijoni për drekë apo për darkë me familjen tuaj apo edhe me miqtë tuaj të ftuar. Mushkri viçi të skuqura, një gatim më ndryshe të shoqëruara me oriz dhe perime. Një gatim shumë special edhe ju që nuk i keni pasë preferuara mushkrit, në qose i gatuani në këtë mënyrë, vërtet do bëhen të preferuara dhe do i gatuani çdo herë në këtë mënyrë. Për të përgatitur këtë gatim apo këtë recetë kam përdorur 1 kg mushkri viçi të freskëta. Mushkrit e freskëta i gjeni tek dyqani Meli në Prishtinë. Fillimisht mushkrit i prem në këtë mënyrë, pra i prem në formë kubike. Jo të jenë në copa shumë të mëdha, sepse pastaj edhe gatimi bëhet më i lehtë dhe më shpejt kur është në copa pak më të vogla. Pastaj mushkrit i shpërlajmë mirë me ujë të bollshëm. I lëmë të kullohen derisa nuk lëshojnë ujë më. Pra mos harroni mushkrit e freskëta, po ashtu mish të freskët i gjeni tek dyqani Meli në Prishtinë. Dyqani specializuar për mish të freskët dhe produktet e përpunuara të mishit. Ja vlen ta vizitoni sepse aty do gjeni edhe shumë lloje të ndryshme të mishit të freskët. Në anën tjetër derisa mushkrit të kullohen, fillojmë përgatisim orizin dhe perimet. Fillimisht e prejmë një pjesë presh, vetëm pjesën e bardhë, sasin mund ta përcaktoni si pas dëshire. Preshin e prejmë sa më imë të jetë e mundur, nevojitet një spec e kuqe, po ashtu edhe specen e prejmë në pjesë të vogla. Grimë majdanoz të freskët. Në tigan ku do i skuqim perimet, shtojmë një lugë gjalp. Pasi gjalpi të shkrihet, shtojmë preshin dhe specin e kuqe të prera. I skuqim për disa minuta, derisa të fillojnë të zbuten. Pastaj shtojmë 300 gram bizele. I fërgojmë për pak minuta me perimet. Në anën tjetër shtojmë 2 gota oriz, pra orizin e kemi pastruar më parë.
shtojmë piper të zi. Shtojmë një lukë qaj kryp. Shtojmë një kockë koncentrat perimesh. Tani shtojmë 800 ml uj. Pasi kemi shtuar ujin, e presim sa të filloj të vloj, ulim temperaturën dhe e mbyllim me kapak të nxerën, apo enën ku e kemi orizin, dhe lëm të zihet për 17 minuta në temperaturë mesatare. Pasi ka shtruar uj, e provojmë në këtë mënyrë me lukë të drurit, në qovë se luga nuk leviz, e largojmë orizin sepse është zirë mjaftueshëm. Në një tigan tjetër, ku do e skuqim mishin apo mushkrit në këtë rast, shtojmë vaj. Tek mushkrit, pasi janë kulluar mirë, edhe në qovë se nuk janë kulluar mirë, mund t'i thani pak edhe me letër kuzhine, shtojmë kryp dhe piper të zi, i përzi e mirë, deri sa të marrin mirë nga krypa. Pastaj tek mushkrit, shtojmë 4 deri në 5 lugë gjelle miel, i përzi e mirë. Miel mund të shtoni kopas kohë prapë në qovë se përthithet krytë mieli nga mushkrit. Para se t'i hedhim të gvoj, mushkrit duhet të jenë të thora apo të mbështjelura mirë me miel. Pra në këtë mënyrë, pasi orizi është zirë, shtojmë etanozin e freskët të grirë, e mbulojmë dhe lëm anash orizin e kemi të gatshëm. Ndërsa tani do i skuqim mushkrit, vajin e kemi ngrohur më parë, pra duhet të skuqim në vaj të bollshëm. Edhe tek vaj, pasi është ngrohur mirë, e ulim pak temperaturën dhe mushkrit i skuqim për disa minuta duke i përzi ko pas kohë apo duke i rotulluar ko pas kohë, derisa të skuqen mirë edhe për brenda. Vërtet në këtë mënyrë bëhen shumë të shijshme, po ashtu kur i shoqëroni me oriz dhe perime, atërveç keni bërë një pjatë të kompletuar. Në mënyrë të njëjtë veprojmë deri në përfundim të gjithë masës së mushkërive. I rotullojmë kohë pas kohë. Vërtet një gatim shumë i shijshëm, në qoftë se i provoni ju bëfshin mirë. Miru takofshim me receta të radhës me mua, kuzhina e Arbnores.